Jam të tari degës të për të zhiro kasë, dhe kemi janë sot përsojim komisionerët për bashkine Libohovës. Po? Ne duhem të në i pranojnë, të në i për një plet me protokoll, që u dërësuar, dhe të jemi në regull të shqipojnë të punë tonë. Ani në basë të vendimit i ka dalë nga KQZ-ja, për partit për dhe nësi nuk pranojnë asë komisioner për KQP-t asë për gëzazë. Jo, ajo ka një kodë të zjedorë. Ti, në qofë se nuk i pranon, mo dojmë me shkri arsujem se si pranon. Unë e duhet. Kemi vendimin e... Maj me shkri, si pas vendimit të kërëzës, me me shkri që unë të marrë me vete, këtë të kemë për problemi njësorë. Po. E para, e dujta. Dhe atë ju pyës, si akë ju punon, i në puna, po i një vetëm këtu. Po, i në puna. Ku jeni në puna? Dhe duhet. Vendimin duaj, kërkesi. Ne i bëjmë kërkes të zazës në basë të ligji, sepse Kodi zgjedhore përcakton qartë dhe thotë subjektet që kanë përfaqësuar me komisioner në KQB-t përkatëse janë këto parti dhe ne si parti, qoftë LSI-ja, unë jam subjekt i LSI-s, jemi në zbatim të detyrimeve ligjore dhe vim drejtojmë i KZAZ-s. KZAZ-ja le të na kthejë një përgjigje që ne nuk i pranojmë, po e duam nga ju përgjigje, jo nga KQZ-ja. Po më kthej do të ndihmoj. Okej, shumë faleminderit. Po do të ndihmoj të ta vënë në dispozicion. Ju jeni juristë, për në kërëjojnë që jeni juristë i bashkisë. Të jetë juristë, të jetë sekretari të zazës, se keni konflikt interesi. Ju jeni punojnë që i bashkisë në pësë jetë. Kërë të zakonë? Në kotë. Se për të akonë, të shme një autorizim? Kërë të punojnë? Si me autorizim, nga kush autorizim? Nga të i bëllarë. Që do të thotë autorizim, të lejonë që ti të veç të jesh dhe sekretari të zazës? Po. Dhe në të zënësojnë këta... Në plëtsojnë shumicin... Gati... Dhe është një qendrë në votimit... Dhe këta që ka lemrat këtu firo dhe këta e në mërdhënje pune me këtë... Sa po udërzuan në listat e komisioneve për qendrët e votimit në KZAZ-ën nr. 7 në Libohov, tërkoj që është duke përpiluar për zërbali i marjes në dorëzim, por që kemi një shqetësim tjetër i cili vërreja dhe më gjatë ditëve më përpara dhe tani që komisionerët që përfaqësojnë Partinë Socialiste në KZAZ-ën nr. 79 janë një posisht edhe punonjës bashkije gjithë që bie ndesh me kodin zgjedhor për mbajtjen e zgjedhjeve për pushtetin vendor. Kjo është një shkelje shumë e rëndë e kodit e cila që sot do t'i bëhet edhe ditën e KQZ-s për të marrë vendim në qoftë për lirimin e tyre antarëve, zëvendësimin e tyre dhe për të vijuar procesi i rregullt i cili duhet të bëhet transparent qytetarëve. Partia Demokratike ka marrë nisëm për të plotësuar me komisioner të gjitha qendrat e votimit të evidentuar, të gjitha shkelet flagrante që mendohet të bëhen dhe të mos lejuar procese farsë siç ta kërkojnë të zgjidhin përfaqësues të popullit, të cilët në fakt nuk duhet jenë njerëz me ndikime, por duhet që jenë vërtet të dalë nga zgjedhjet e lira të ndeshme për të përfaqësuar vërtet vullnetin e zgjedhësve në këto zgjedhje.